Gerard pofillojnë të ndryshojnë. Gjethet në qytet pas vedhen dhe ponisin fluturimin. Mbramjet po vinë më shpejt. Njerëzit po kthehen nga pushimet. Në çdo rrugicë dëgohet të flitet për shkollën. Shira të nisëm, duke na treguar që vjeshta erdhi. Përshëndetje miq, unë jam Rea, mirë se vini në kanalin tim. Dhe më në fund të vjeshta erdhi, shpresoj që të jetë një stin sa më mirë për ju, të ndjeni mirë dhe pse jo të realizoni ato dëshirat që keni menduar që jeni gati për të plotësuar. Ose më saktë, unë shumë ndjem gjithmonë fillim shtatori, ndoshta kjo ndikon se gjatë gjithë jetës tonë jemi mësuar që në shtator nis një kapitull i ri, nis shkolla, duhet jemi të freskët, duhet është këto emocionet, nuk e di, po më duket vetja shumë çuditshëm tani që nuk do nis shkollë, nuk kam asgjë për të nisur derisa të nisi masteri. Dhe po them, në fakt po i hap vetes punë, dëshira, qëllime, plane, sepse realisht shtatori ta jep këtë ndjesi. Sikur diçka e re do vi, edhe pse jo, ti realizoni të gjitha ato mendimet që keni menduar ju, ato qëllimet që i keni vënë vetes, dhe ju uroj një muaj, një stin, sa më të mirë dhe plot fat e mbarësi. Ju tregoj një recetë vjeshte, që e kërkova në internet, dhe gjithashtu është shumë e pasur me fibra dhe ndihmon edhe në viruse këto kohë ku po jetojmë. Prandaj pa këshilloj që gjithve që ta bëni këtë recetën që të bëj tani. Sot unë do gatuaj për drek thjerëza, që do t'i bëj pak ndryshe dhe do na duhet mishi grirë. E bleva pastilet e freskët me kile, mora 2000 lek, dhe na duhet hudër, qep, 3 kokra patate, 2 karota, majdanos, selinon, unë do t'i ashtoj, nuk e kishte të receta, por mendoj se do t'a lidhë lezeqme. Në fillim do skuqim qepën, pastaj do skuqim mishin, dhe pastaj do lexoj recetën se ka që mbaj mend dhe do ju atë tregoj te ju në video. Dhe ja, do vendosim në një tenxhere vaj ulliri dhe do hedhim mishin. Është pak i fortë se normalisht. Nuk do e marrë më mishin në supermarket. Seriozisht, mishi kriri freskët, pasta dhe aromën nuk e ti shumë herë në ndryshe, si mish do me thënë.
e kam fuqur. Do t'i hëp që në fakt, receta që pashon në internet nuk ishte me mish të grirë, por ishte me mish pule, edhe unë e pra me mish piqi. Besoj se do të dalë edhe kështu e mirë. Dhe për vlerat të shuese se sa fibër kishte dhe se sa shumë njeriu duhet konsumoj fibër në ditë që të ketë në një organizëm sa më të mirë. Gjithashtu ishte edhe për parandalimin e diarres, kolitit dhe këtyre. Që më duhet do për skuqen dhe volumi i qepës ka rënë në pak, është që së putur dhe është fix për të hedhur edhe fjerëzat. Jam pak në dyshim në fakt, se fjerëzat nuk janë të zjera, por shumë të është e receta që të hedhur, dhe nuk e di se në përbuar. Gjithashtu këtu kemi patate dhe selinar. Ja i hoda ujnë dhe tani do t'i hëpë të gjitha herëzat. O zot e kam qarë, ta bëni dhe ju në shtëpik, shu si e bëra dhe unë. Para 5 minuta shi hoda dhe hudër. Edhe tani i hoda edhe 2 lukë salë që e skuqa. Dhe e kam qara që shishme ka dalë. Mendoj se të kjo pjesa këtu është shumë borsht dhe nuk më pëlqen, prandaj mendoj të vendos një korniz këtu dhe kapele, ose korniz më këtu dhe kapelet këtej. A të bëjmë i provë si duket më bukur. Do shto kapelet këtu. Ose si për... A me nuk e ti. Dhe vedem një gjë që të ngurë të sa goshta dhe pastaj të shikojmë si kombinohet më bukur. Si për këti krevatit që vjen kështu mori, vendosa dy kapele dhe duke nga gjabukur. Normale do i marrë një bules kastile, e kam bulesën aty, por jo të qaf do marrë një bules kastile dhe bukur. Dhe ju pjesa këtu duket shumë lezeqëm, me kapele dhe dera aty, ndosha aty dhe vendos një korniz, por nuk kam gosht. Këto ishën gosht të bokle që këshu, ose se ka dhe lezeqëm. Kështu. Hej, jemi që jemi, pse mos të bëjmë një ëmbëlsirë? Mama erdhën ato sot dhe kam nevoj për pak gjëtë ëmbël. Ideja vjeshta simbolizon ëmbëlsira. Pra ndaj, po mendoja të bëja në një kek të thjesht. Nërko që të nisim të gatuajnë, i hedhën vetës e pak ujtë të toks që të shëqërojnë. Marrim 3 kokra vezë.
Si janë unë e kam bler për 4 tek 1.1 euro, por bashkë mund të përdor edhe për vezë bashkë internet. Realisht i re shumë mirë. Mendoj se ka që është i mjaftueshëm. Dhe jo t'i përzej bashkë. Ka aromë shumë, shumë të mirë. Unë para përqej, mos t'i hedh asë një që, sepse frutat e thata nuk i ha, gjithashtu asë me kakao, sëse më përqen. Të ta pusim shumë më burë. Kam a një tepsi të thjeshtë, se vetëm të kam, dhe po e lëj me vaj e anash, që mos të në gjitet këtu. Mjafton të marrim pak mjet që t'ja hedhim kështu. Me tani t'i hedhim masën që kemi përgatitur. Ups, sa e mirë. Duket. Inshallah. Edhe në shihet t'i edhe mirë. Do thoni jo të jetë e mirë. Dhe t'i lajmë direkt këto se pas tani nuk lajmë. Të provoj njërë këshu e shembe. Super pas ka dalë. Shumë shumë e mirë. Unë kam qëtë të provoj këshu. Kur isha e vogël gjithmonë e haja këtë dhe mamë më bërtiste. Dhe voilà, mbaroj, duket shumë, shumë i mirë. O, sa i butë. Në zbë pres të hasëm, në kam arruria. Hej, përshëndetje! Kjo është dita e dytë e vlogut. Unë di isha shumë së morë, prandaj nuk e vazhdova me vlogun. Vola, isha keq, më mereshin mend. Nga ato, nuk e di, nuk kam qenë asnjëherë ashtu, por ndoshta e kam pasur nga keku, nga vezët, vezët në dyqan i bleva, por nuk e hëngra më keku, nuk e di tani, nuk e kuptoj nga çfarë mund ta kem pasur, sepse kam vjedh pa fund. Pa fund, asnjëherë nuk isha bërë aq keq. Barku më dimte, piva rapidon, një orë nuk më bëri pun fare. Dhe mezi e kam shtyrë
gjithë mbas ditë ndje, kam qenë vërtet shumë keq, vetëm në shtëpi, edhe nuk e di. Tani e kuptoj se të jetosh vetëm nuk ka vetëm gjëra të mira. Tani unë do dalë, i shkuaj të ajersi, shoqeve të mija, por kanë punë, të gjithë kanë punë. Edhe bëra një status në Instagram dhe thash kush është për të dalë dhe mora gjithë ato përgjigje dhe isha shumë e lumtur për këtë gjë. Sepse njerëzit mund të lënë punët e tyre, nuk e di unë, të dalin me mua dhe të kalojmë kohë së bashku dhe kështu të dalë me një mikesh të re. Dhe mbi që po flesë të takoj, kemi folur në Instagram, sepse unë zakonisht mundohem, realisht mundohem që t'ju kthej përgjigje që të gjithve në Instagram, bëjmë ato muhabetet tona. Dhe mikesha që do takoj sot e ka emrin Juliana. Dhe jam shumë e lumtur për këtë gjë, tani do dal, do të takoj atë Metresea. I kishim na afër shtëpinë dhe gati për të dal. Jam veshur, ja t'ju tregoj outfitin. Që sot është një shtator, vesha këtë kapele për ta vërë pak më vjeshtore. Këtë bluzën bezh, që a kam treguar në një vlog, nuk e kisha veshur asnjëherë dhe vesha kështu. Jeanse nga Zara. Edhe pupat, kam vendosur dhe aksesor nga Kev Studio, që është një nga faqet e mia të preferuara për të rrisaj për këtë aksesorve, dhe vat, gati për të dalë. Ne morëm pizza tani. Shikoni, tani jemi tek liçeni, shikoni sa pa mirë bukur. Përshëndetje! Përshëndetje! Unë tani e takova Xhulianën dhe është shumë shumë e mirë. Kemi arë në liçeni. Dhe shikoni sa e mirë që është. Përshëndetje. Ngjajm pak. Gjithë në e kam thënë. Po pra, mua në fakt më ka pas shkruajtur Xhuliana në Instagram dhe më ka thënë që më ka thënë njerëz që ngjajm me ty dhe realisht gjatë shumë zgjua. Ti që pak si zgjua Xhuliana. Shikoni që ngjan. Tani arrita në shtëpi dhe në fakt u kënaqa shumë një ditë super e bukur me Xhulianën dhe jam sigur që do ta takoj prapë sepse kishte shumë gjashmëri dhe do nis të gatuaj, më ka marrë pakuria edhe do bëj noodles, mora dhe tani qep të njom dhe karota për t'i bërë, duhet të lajtë nxjerrën, e urrej. Kujtova që kisha gjell në frigorifer që bëra dijen dark, nuk duket fare mirë, por këtë do ha do e ngro. Gjithashtu këtu kam dhe një misër të zjerë që zjeva, po dijen dark. Që kështu nuk do gatuaj do ngro ato, se gjuna ati flak,
se është ushqim dhe mos ta hedhim kohë të në kosh. Plus që kështë edhe mish. Të flakë gjatë kile që bleva të mishit. 9000 kile mishit. Edhe mora pultin se kështë në lartë të këtë oma. Sepse ka një që shumë të lezeqme që mund të shikosh televizor. Nga doma lartë, do me të në shtrirë aty në krevat. Dhe televizori shifet. Super.